Po një pjesë e protestuesve janë për duke qëndruar përpara kuvendit, duke kryer dhe duke pasur thirrje në drejtim të policisë, por edhe të qeverisë shqiptare. Të paktën është një nga protestat e pakta ose e para protest nga shumë që janë organizuar, që edhe pse është hedhur molotov, punësit e policisë nuk kanë hedhur, pra nuk kanë hedhur gaz lotësielës, por në këtë protest gazi lotësielës u hodhe në fakt ishte edhe me shumicë, si tek kryeministria, po ashtu edhe tek kuvendi i Shqipërisë. Ne jemi duke u afruar për të parë se çfarë është duke ndodhur aktualisht përpara kuvendit të Shqipërisë, ku janë duke qëndruar 10 qytetarë protestues, të cilët pra janë duke kryer thirrje nga drejtim të punojësve të policisë, por edhe pjesa më e madhe e protestuesve janë larguar duke qëndruar në distancë, ndërsa janë disa qytetarë, siç e shohim, që hedhin, kemi parë që hedhin, nuk e di, gur, shishe, sende të forta që hidhen nga ana e derës hyrëse të kuvendit. Jas, e shohim. Dje që është përdorur në mas gazi lotësielës, duket sepse edhe pamja është krejtësisht e paqartë, pra e turbullt. Ka patur një përplasje të vetë deputetëve të Partisë Demokratike, të nderuar shikues, që e pat me policinë. Sipas asaj që raportoi Osman Stafa, Boçi kishte përmendur se ishte provokuar nga ana e policisë. Vjojnë thirrje të Ramaik, është sheshi përpara kuvendit ky, që shihni policia vijon të jetë në kordon, duke qëndruar aty, dhe protestuesit janë shpërndar nga momenti i parë i mbërritjes te kuvendi, sepse u përdor gazi lotësielës, por edhe uji. Besoj do të ketë deklarata më pas të vetë zotit Boçi Noka apo edhe Xhaferi për qartësuar situatën se çfarë ndodhi në pjesën e konfrontimit me policinë. Media është ajo që qëndron shumë pranë për të raportuar detaje dhe informacionet në të fundit, sikurse ishte edhe Osman Stafa me mas kundra gaz që raporton drejt për drejt. Osman, çfarë po ndodh tani? Atëherë jemi tek pjesa e qytetarëve, protestuesve, mbështetësve të Partisë Demokratike, të cilët janë përpara kuvendit, duke qëndruar në këtë pozicion këtu, ndërkohë që do tentojmë të kuptojmë më shumë atë se çfarë është duke ndodhur aktualisht. Shikoj që pjesa më e madhe e protestuesve, ndryshe nga ata që ishin në fillim, është larguar, janë ndarë në 2 anë, ndërkohë që shikojmë edhe shtullungën e madhe të gazit lotësielës që është hedhur, madje nuk duket as godina e kuvendit të Shqipërisë, nga sasia e madhe e gazit lotësielës që është hedhur, ndërkohë që qëndrojnë aty punonjës të policisë, të cilët janë me maska kundra gaz. Ndërkohë nga ana tjetër, protestuesit të cilët kanë thirrje, lëshojnë thirrje në drejtim të tyre. Po ashtu shikoj që edhe forcat e tjera të policisë të shtetit janë duke mbërritur në kuvendin e Shqipërisë. Pra janë protestuesit të cilët i shoqërojnë me thirrma pas thirrma, ndërkohë që janë duke u hedhur në drejtim të tyre sende të ndryshme nga protestuesit. Pra protestuesit, ndërkohë nga ana tjetër do duhet theksuar se numri i punonjësve të policisë përpara kuvendit të hyrjes është duke, pra sa kalon dhe punonjësit e policisë janë duke mbërritur nga drejtime të ndryshme, ndërkohë që një pjesë e protestuesve është duke qëndruar përpara kuvendit, duke lëshuar thirrje pra në drejtim të punonjësve të policisë, por jo vetëm. Të paktën do lëvizim edhe pak më tej bashkë me operatorin Por duhet shkëputem nga ty për çastin. Kuptuar, ndërkohë që po, të lë kohë
dhe kthehem pas pak, ndërkohë që shoh Renaldo Salianin tani për të raportuar drejt për drejt. Po Renaldo, të lutem më përcjell çka she përtej asaj që ne kemi pamjen. Çfarë ndodh rreth rrotulteje? Po në sfidat përshëndes, unë vazhdoj të jem përpara parlamentit, aty ku qytetarët janë afruar sërish, pasi u larguan për disa qaste pas hedhjes së gazit lotësjellës, duket se janë grumbulluar sërish përpara parlamentit qytetarët, ndërkohë që edhe efektivët e policisë vijojnë të qëndrojnë përpara parlamentit, kanë hedhur sërish gaz lotësjellës në drejtim të protestuesve, ndërkohë që edhe protestuesit janë duke u hedhur kapçolla apo duke u kthyer mbrapsht bombulat me gaz lotësjellës që policia hedh në drejtim të tyre. Është tensionuar sërish situata, është duke u hedhur sërish gaz lotësjellës në drejtim të protestuesve në këto momente, ndërkohë që qytetarët dhe protestuesit janë duke hedhur gur apo duke u kthyer pas bombulat e gazit lotësjellës që policia hedh në drejtim të tyre. Policia po bën thirrje që qytetarët të largohen me sinjalin e zakonshëm të protestave duke goditur skafandrat me shkopinj e gomës, ndërsa protestuesit po vijojnë të qëndrojnë ende në pjesën përballë parlamentit, pra në zonën e pedonales përballë parlamentit. Vijon ende të hidhet gaz. Çfarë po hidhet përveç gurve, shisheve, kapsollave? Përveç gurve dhe kapsollave janë duke u hedhur edhe pakat e trotuarit, pakat që janë pakat e bardha të pedonale, siç njihen nga gjithë, janë duke u hequr nga protestuesit dhe duke u hedhur në drejtim të policisë, ndërkohë që policia vijon të hedhë gaz Renaldo, ke zotin Boçi nga pas, të lutemi, afrohesh ti marrë një prononcim, Renaldo. Zoti Boçi, jemi drejt për së drejti në News 24. Si do të vijojë protesta? Si do të vijojë, ja, duke qëndruar këtu. Si u provokuat, pyet e pak Renaldo, si u provokuat nga policia? Vazhdojnë protestën e tyre. Zoti Boçi, si u provokuat nga policia në këtë protestë? Si u provokuam ne, apo si provokoi policia? Si u provokuat nga policia? Po pra, si u provokuat nga policia? Policia duhet bëjë detyrën e saj, jo të godasi qytetarët edhe t'i hedhë gaz lotësjellës, sepse ishte në disproporcion në reagimi i policisë në raport me sjelljen e qytetarëve para kryeministrisë, dhe ndërkohë zemërimi i tyre u rrit dhe u reflektua edhe këtu para parlamentit. Do të vijoni të qëndroni para parlamentit apo do të shkoni në një pikë? Ja jemi bashkë para parlamentit. Po vijojmë, qëndrojmë, ja mund filmoni dhe njerëzit që janë këtu dhe do vijojmë, qëndrojmë para Cili parlamentit. është qëllimi i qëndrimit para kuvendit? Do të zhvendosim në një pikë tjetër, do të vazhdoni këtu gjatë gjithë? Vazhdimi i qëndresës. Do shohim nga dishmërinë dhe po vazhdojmë. Derisa tani jemi duke vazhduar, do të thotë që jemi këtu. Okej, mirë. Ishte zoti Boçi në këto momente. Zoti Boçi tha se do të vijojnë të qëndrojnë, por duke parë edhe gatishmërinë e protestuesve, do të merret një vendim për vazhdimin e kësaj proteste. Ndërkohë që e gjithë zona është e mbushur me qytetarë, janë zhvendosur në pjesë të tjera qytetarët pas hedhjes së bombulave të radhës me gaz lotësjellës, ndërsa kanë hedhur disa gure dhe sende të tjera të forta në drejtim të efektive të policisë. Disa nga bombulat e gazit lotësjellës që policia ka hedhur në drejtim të protestuesve, protestuesit ja u kanë kthyer pas, disa djemë të rinj i kanë marrë bombulat dhe u kanë